Kur thonjë s'ka bot tjetër, unë jap një argument logjik. I them, po pse si më ndove ti? Që Zoti që ka i keq. Shumë e thellë kur don ta mendosh. A mendove ti, i them, se Zoti është i keq që krijoi dy bashort, i dha fëmijë, i krijoi dashurinë midis bashortit dhe bashortes, dashurinë midis nënës dhe fëmijës, dashurinë e babait për fëmijën, dashurinë e fëmijës për nënën dhe babain, dashurinë e vllajit për vllajin, dashurinë e vllajit për motrën, dashurinë e motrës për vllajin, dashurinë e motrës për motrën. Pastaj i la të jetojnë në një botë të vakët kësaj bote dhe të jetojnë në një moshë saktuar, dikush më shpejt, dikush më vonë vdes, dhe këtu mbaroi dhe Zoti e dha këtë dashuri të përkohshme dhe nuk e la që të takohen në botën tjetër të përjetshme. Mendon që Zoti bën gjëra kot. Hasha lillah. Gjithë kjo dashuri